Unë e di problemin që kam ke vetja. Dhe pika ime e dobët është që unë krijoj marrëdhënie me njerëzit dhe unë zhgënjehem pastaj sepse i besoj, në një farë mënyre i besoj atyre njerëzve. Dhe Ja, besim ti këto harrojmë besimin se e bën të plotë se ti e di se je kështu. Ti kështu. Ore, unë vërtet e krijoj atë, a shumë mund të duket, po vërtet e krijoj. Edhe unë e kam të krijuar për shembull te ti. E krijoj atë gjë dhe mos u habit. Mund të jetë një pikë e dobët. Nuk po të folim më shumë, nuk po të folim më shumë. Mund të jetë pikë e dobët e imja, po unë e krijoj. S'po të folim më shumë, veç kur të dalësh, ke me pa se çka kam folur. Veç kaq di me të thonë. Mirë, më mirë, dakord. Dakord, dakord. Kur të dalim, okej. Se ça është loja këtu, pastaj është tjetër. Po pra, po jo në mënyrë të pabesë me një njeri që të beson. S'ka lidhje. Ja, ja, ja. Po pra. Dhe të luash me një njeri që ka luajtur shumë keq me mua. Po aty e ha ti se pra, me të fut lojën në ti. Aty e ha, po pse duhet ta ha aty unë? Për çfarë? Ti përkundrazi, përderisa ke ardhur nga jashtë, në vend që të më mbrosh mua tek ajo gjë. Do ta bëj edhe një provë tjetër, e kam edhe një provë tjetër. Po. Kështu po po ta bëj paralajmërim para. Po. Ndoshta se... Kush është paralajmërimi? Ndoshta s'të shkon mendja se si, veç ka me të ndodhë një situatë du me pa reagimin ta se si ke për ta. Po ta them me para Jo, ma unë tani nuk besoj zero për atë punë. Po okej, s'ka me të shku mendja se nga ku, po du me pa reagimin tjetër. Ka me ta bë prapë një gjë tjetër të shpejt. Nuk ka me të vonu shumë. Nuk ka, nuk ka gjë e rëndë. E di si është puna... Veç du me pa qëndrimin tënd ndaj meje. Po pra, kjo është... Po jam të ta thonë me para Jo, po unë po ta them shumë qartë. Po ta deklaroj. Në lidhje me situatat Lori apo Ola apo ku di unë, unë edhe Lorin nuk mund ta hedh poshtë. Jo, s'ke nevojë me hedh poshtë, mos e hedh. Unë ta jap dorën. Unë nuk mund të jap dorën Olës dhe të lëshoj Lorin. Nuk e bëj dot unë këtë gjë. Prit. Po në qoftë se Lori e ka gabimin do t'i bish kokës. Ore Lori dhe për mua sot pati gabim ndaj meje. Po, pse s'ja the gabim? Pse s'ja the gabimin? Ja thash, ja thash. U desh me ja thonë më rreptë. Ja thash. Më rreptë u desh me ja thonë. Ja thash gabimin. Më rreptë u desh me ja thonë. Dhe në vetëm për këtë e kam jo, dhe në zinxhir, për shembull, dhe në zinxhir. Po. Lori do t'ja them. Pse do të shpëtonte Kelly? Kelly 2-3 javë ka që ka ardhur në shtëpi. Po, Ndërkohë me mua ka që ditën e parë. Kaq e mora unë dhe nga Lori, kaq më duhej. Po kaq më duhej pra. Në vërtet. Po, po Danjës, kush ka vetë, unë Danjën e kam shpëtu dy herë, këto njerëz këto janë. Po pra, t'i bësh? E njëjta gjë është edhe unë me Danin. Po shoku, pavarësisht se kam Olën, kam Bonën, këtë do si të kem. Pse ti nuk më zgjedh mua vëlla? Pse ose Gertën? Pse? Kush është Viselo? Qa ka po pra kush është, pra pikërisht pra. Ose Viselo ose... Janë kanë ardhur vonë. Po ik pra tash se s'ka kuptim. Kanë ardhur vonë. Mos e djeg mundësi, ose luj si lojtar. Dhe aq më tepër që Lori t'i kanë thënë që Lori.